Vendimarja mbi bazën e të dhënave ka qenë tema e diskutimit në një tryezë të rumbullakët e zhvilluar nga Fakulteti i Ekonomisë në Universitetin Fanoli. Dekanja e këtij fakulteti, njëkohësisht dhe referuesja e diskutimit, profesore asociuar dr. Ledina Alolli, është shprehur se zhvillimi i testkajshëm teknologjik dhe ndryshimet rinjësore në nivel global e bëjnë emergjent transformimin digital të institucioneve të arsimit të lartë. Studimi pati si synim matjen e faktorëve kryesorë që përcaktonin profilin studimor të maturantëve. Si dekanat, Fakultetin e Ekonomisë në veçanti dhe Universitetin Fanoli në përgjithësi, i shikojmë si një institucion, misioni të cilit fokusohet jo vetëm tek sektori i edukimit dhe i kërkimit shkencor, por edhe tek përgjegjësitë sociale, si dhe obligimet që ai duhet të ketë lidhur me shërbimet ndaj aktorëve të ndryshëm të komunitetit apo rajonit që ai përfaqëson. Lidhur me përgjegjësitë sociale që duhet të ketë institucioni ynë, ai duhet të zgjidhë me kujdes aktorët me të cilët ai do të bashkëpunojë, duke menaxhuar njëkohësisht në mënyrë efektive edhe kërkesat e këtyre aktorëve, në mënyrë që institucioni të siguroj pozicionin e tij në një ekonomi bazuar tek njohuritë, ai duhet të rishqyrtoj me kujdes edhe marrëdhëniet me aktorët e ndryshëm të interesit. Zëvendës rektorja Benita Stavre është ndalur tek fakti se studimi i zëvendës dekanit të Fakultetit Ekonomik Emil Frashëri është i pari në llojin e vet dhe shumë i rëndësishëm për Universitetin e Korçës. Studimi është i pari në llojin e vet dhe për këtë i shpreh mirënjohjen dekanes së fakultetit dhe zëvendës dekanit Emil Frashëri për iniciativën që morën në rast të parë, por edhe për profesionalizmin me të cilin ata e kanë ideuar, e kanë zbatuar dhe analizuar edhe këtë studim. Deri tani kemi pasur strategji promocioni të cunguar, e cila ka arritur pak ose shumë pak deri tek maturanti ose deri tek gjimnazisti. Formati prezantimeve një për të gjithë ose të gjithë në një ditë nuk është ai që nxjerr në pah më të mirën e universitetit. Studimi tregon se thuajse gjysma e maturantëve të intervistuar e njohin pak ose as pak ofertën akademike. Ne jemi të vetëdijshëm që për këtë ka disa faktorë, të cilat mund të fillojnë nga gmurimi i stafit për të dalë nga kuadri mësimdhënës, mungesa e një strategjie promocionit të mirëfillt në rang institucional, mos shfrytëzimi i potencialit që kanë studentët aktual, por edhe studentët e diplomuar, përdorimi i pjesëshëm i teknologjisë së informacionit dhe telekomunikacionit, deri te pamundësia për të aksesuar institucionet para universitare. Në takim ishin dhe përfaqësues nga DRAP Korç, drejtues të shkollave të mesme të qarkut, të cilët ishin dhe të përfshirë në projektin studimor.